Gjatë ditës së sotme, zëvendës ministri i brendshëm, Andi Mahilaj, inspektoi zyrën e gjendjes civile në bashkinë e Përmetit. Gjatë prononcimit të dhënë, Mahilaj u shprehu se deri tani procesi online po ecën shumë mirë, duke cituar ndërkaq se po jepet suport dhe asistim nga punonjësit respektiv të bashkive për moshat e treta, të cilët nuk kanë të afër pranë, kryesisht ata që jetojnë në zonat rurale. Ne sot jemi në bashkinë e Përmetit me kryetaren e bashkisë dhe me prefektin e qarkut të Gjirokastrës, gjithashtu edhe me prezencën e punonjës e kryeministrisë, specialistëve të kryeministrisë. Inspektuam, bëm inspektimin e radhës në bashkinë e Përmetit. Ajo që evidentojmë si në çdo bashki tjetër është që si proces ka ecur jashtëzakonisht mirë. Të gjitha ato orientime dhe të gjitha ato pritshmëri të cilat ne e kishim si fillim procesi janë arritur madje në shumë drejtime janë edhe akoma më mirë se që kishim pritur. Natyrisht janë evidentuar dhe një nga arsyet e inspektimeve tona është edhe evidentimi i problematikave që mund të kenë dalë. Vjetë re që është një problematik e njëjtë gati-gati në gjithë bashkitë e Shqipëris, ajo që ka të bëjë me shërbimin, me ofrimin e shërbimin ndaj moshës së tretë. Është një gjë e njohur tashmë për ne, të gjitha bashkitë kanë marrë masat e tyre, orientimet tona kanë marrë masat e tyre, që edhe këtyre, edhe kësaj pjesë të qytetarëve të cilët kanë vështirësi në përdorimin e sistemit, online, elektronik, t'ju ofrohet shërbimi pra strukturat e qeverisës vendore dhe konkretisht zyrat e bashkive, punonjësit e tyre janë në dispozicion të tyre për të shërbyer për atë problematikë që ata kanë, derisa ata të ambientohen. Tani, kjo është për atë pjesë, duhet theksuar dhe kjo, për atë pjesë të qytetarve të anë të moshës së tretë, të cilët nuk kanë afër fëmijët apo të afërmit e tyre niprit mbesat, të cilët edhe ata janë një element i rëndësishëm që të mund të ndihmojë dhe t'ju kryejë shërbimet që ata kanë nevojë. Pas qytetit të Përmetit, Mahila u ndal edhe në bashkitë e tjera të qarkut, si në Kolcyr, Tepelen dhe Memaliaj.